Kryetari socialist i Bashkisë së Shijakut, Elton Arbana, rezulton borxhlin ndaj tatimeve. Bëhet fjalë për detyrime të papaguara nga biznesi i tregtimit të automjeteve që Arbana ka zotuar që nga viti 2007, por që sot rezulton i pesulluar. Ky skandal është publikuar nga gazetari ekonomist Klodian Tomori, i cili shkruan se tatimet kanë lejuar kalimin me status të pezulluar pa mbledhur detyrimet, edhe pse ligji i detyron të nisin procedurat e mbledhjes me forcë. Gjatë denoncimit, Tomori ironizon ligji në Shqipëri duke thënë se po ke taksa të papaguara, përjashtohesh nga tenderat, por mund të zgjidhesh kryetar bashkie.